ata mbetën ëndra të ndërprera në mes, buzëqeshje të ndalura padrejtësisht, i të pajetuar. Por pikërisht në këtë dhimbje lind përgjithësia jonë si breziri. Ne jetojmë edhe për ta. Ne mësojmë dhe punojmë edhe në emër të tyre. Çdo arritje jona duhet të jetë vazhdim i ëndrave që atyre ju mohuan. Çdo sukses i brezit ton duhet të jetë dëshmi se sakrifica e tyre nuk ishte e kotë. Kështu kujtimi për ta nuk mbetet vetëm plagë në ndërgjegjen tonë, por shndrohet në zotim se liria e fituar me gjak do të mbushet me dije, me drejtësi dhe me dinjitet. Të dashur të praneshëm, një dietar i lartësisë shprehur se kur uji bie në dhe, shndërrohet në baltë, ndërsa kur gjaku bie në dhe, shndërrohet në atë dhe. Në këtë thënie qëndron e përmbledhur historia jonë. Atë dheun është i larë me gjakun e bijve dhe bijave më të mira të tij. Prandaj ai nuk është thjesht tokë, është amanet, është besë, është përgjithësi brezash.